Zgjedhjet lokale për balotazh, që u mbajtën më 90 orë, janë vlerësuar si kryesisht të qeta, përpos disa incidenteve të vogla, të cilat nuk e kanë dëmtuar procesin zgjedhor. Misioni Bashkimit Evropian në Kosovë për monitorimin e zgjedhjeve e ka vlerësuar pozitivisht procesin zgjedhor të balotazhit, me theks të veçantë koordinimin institucional për mbarvajtjen e procesit. Raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave me 90 orë në 25 komuna u zhvillua në një ambient të qetë. Në shumicën e komunave dhe garuesit patën mundësi që të bëjnë fushat pa pengesa. Megjithatë, në disa vende janë vrejtur tensione, përfshi edhe në disa komuna me shumicë serbe, ku kishte pretendime se ishte ushtruar presion ndaj votuesve. Për dallim nga raundi i parë, në komunat veriore me shumicë serbe nuk u vrejt fushat kundër zgjedhjeve. Misioni ndërkombëtar NMO për vëzhgimin e zgjedhjeve ka thënë se zgjedhjet i kanë plotësuar shumë standarde ndërkombëtare, por ka shfaqur shqetësimet për disa incidente. Raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave në Republikën e Kosovës ka përmbushur shumë standarde ndërkombëtare për zgjedhjet demokratike. Ndonse disa çështje të identifikuara që në raundin e parë të zgjedhjeve shkaktojnë brengosje, siç është keq përdorimi i burimeve shtetërore, blerja e votave, votimi familjar dhe dhuna në disa vend votime. Sikurse në zgjedhjet e raundit të parë me 3 nëntor, po ashtu edhe në garën për balotazh me 90 orë, ekipet e Birnit e kanë monitoruar nga afër procesin zgjedhor. Gjatë monitorimit, ekipet e Birnit thonë se procesi në përgjithësi ka shkuar mirë, përpos disa incidenteve të cilat janë raportuar. Unë bashkë me ekipin e Birnit kemi qenë në vëzhgim të zgjedhjeve me datën 90 orë në komunën e Vitis, ku marë përgjithsisht situata ose votimet kanë shkuar qetë me përjashtim të 2-3 rasteve. Rasti kryesor që e ka përshkru 90 orë në komunën e Vitis ka qenë në fshatin Tërpez, pikrisht në shkollën filore 7 shtatori, ku kemi pas një arrestim të një komisioneri të Partisë Demokratike të Kosovës, ku policia e ka vlerësu se ky komision ka bërë keq përdorim të votës dhe me urdhër të prokurorit kujdestar për komunën e Vitis, komisioneri i Partisë Demokratike të Kosovës është ndaluar për 48 orë. Në balotazhin e mbajtur me 90 orë, kolegu im Petrit Kryeziu dhe unë kemi vëzhguar në qytetin e Prizrenit dhe të Dragoshit dhe në përgjithësi procesi ka shkuar mirë. Në fakt gjatë ditës kemi pasur dy informacione për dy ngjarje të ndara në Prizren. Kemi shkuar në vendin e ngjarjes, kemi verifikuar ato informacione dhe konkluduam se nuk ka pasur ndonjë shkelje ligjore. Kemi vizituar disa qendra të votimeve, si në Prizren dhe Dragash. Ato ishin hapur me kohë dhe procesi kishte filluar normalisht. Ndërsa gjatë procesit të numrimit të votave, kemi qëndruar në shkollën fillore Abdyl Frosheri, në lagje Ortakoll të Prizrenit, dhe procesi numrimit ka vazhduar shumë mirë dhe shpejt. Gjatë kohës sa kemi qenë duke monitoruar në qytetin e Gjakovës, nuk kemi pasur raste shumë të mdhaja përveç një rasti që kemi pas në lagjen Kolonia, ku kemi pas një informat që aty po i detyrojnë me zërë, me dalë, me votu një person, po i detyrojnë disa njerëz të komunitetit Roma Shkali Egjiptian që me dalë me votu me zërë për një individ të caktun. Në lagjën Kolonia kanë dalë, në kanë pengu gjatë orarit punës, edhe me njerë kemi thirë policin, policia ka vepru në mënyrën më të mirë të mundshme, e ka arrestu personin edhe prokuroria ka vendosur që ai person me qenë në mbajtje. Përgjithsisht në PEJ ka qenë shumë mirë, ka votu shumë qetë qytetarët, ka pas grupacionet ndryshme në jashtë qendrave votimit, po që nuk janë pasje si as tension ose diçka e tillë. Raportime e PEJ partive ka pas tek tuk që ka tensione, por çdo herë kur kena qenë vend ngjarjes nuk ka pas ndonjë tension. Gjatë procesit numrimit kena pas një problem, monitorusi i Birnit nuk është lënë në qendrën në Rami Sadik, në qendrën 1704C, realisht në vend votimin 04R, në të cilin nuk është lënë me ndajt në gjatë numrimit. Problemi sipas kryesuesit është se nuk ka qenë gjatë gjithë ditës aty monitorim, por siç dihet sipas rregullave vëzhguesi i akredituar mund të rrij edhe domethënë mund të qëndrojë aty, por do të jetë para se të fillojë numrimi.
Unë së bashku me kolegun tim Valer Caliu kemi qenë edhe kemi monitoru procesin zgjedhor në komunën e Mitrovicës së Jugut. Sa kemi vrejta ne atje, nuk ka pas incidente mjaft serioze të cilat do të kishin dëmtu seriozisht procesin zgjedhor në balotazh ditën e votimit. Janë shënu disa incidente, përfshirë këtu arrestimin e vllajt të kandidatit të AKR-s për kryetar komunën të Mitrovicës, i cili është zënë me armë zjarri afër një qendrë të votimit. Po ashtu në një shkollë tjetër në tuneli i parë në një fshat afër Mitrovicës, e në arrestu dy komisionier, njëri i PDK-s dhe tjetëri AKR-s, për shkak se janë kacafyt me zvete, mirë po nuk ka pas rrahje, aty ka pasur vetëm fjalosje. Po ashtu një person tjetër është arrestu në Mitrovicë për shkak se është paraqit me një ID të rreme dhe ka pretendu me u futë në një qendër të votimit si vëzhgus. Përndryshe gjitha këto raste janë proceduar, polici dhe personat janë marrë në pyetje polici, disa prej tyre kanë qëndruar në paraburgim deri kur është kryer procesi zgjedhor dhe këto kanë qenë incidente të cilat janë shënuar në Mitrovicë. Në zgjedhjet lokale 2013, qytetarët patë mundësinë se të votojnë në 38 komuna, duke përfshirë edhe ato në veri të Kosovës. Prej këtyre komunave, 13 sësh zgjodhen kryetarët e tyre qysh në raundin e parë, kurse 25 të tjera u desh të shkonin në balotazh me një dhjetor për ta zgjedhur të parin e komunës e tyre.